një prej historive më të dhimbshme të Shqipërisë komuniste, por padyshim të lidhur me këtë zonë të mirëditës nis pikërisht këtu. Nis në vitin 1967, kur kryeministri i Shqipërisë Mehmet Çeu dhe ministri i Brendshëm Kadri Asbiu vendosin të vizitojnë një minier të Bakrit në zonën e Spaçit në Mirëditë. Ata vendosin që në këtë zonë, një prej zonave më të izoluara dhe më të vështira të Shqipërisë, të instalohej kampi ose reparti 303. Reparti 303 i burgosurve, një repart i cili ishte ngritur 100 vite para të pushtetit komunist dhe ishte i konceptuar si një kamp pune për të punuar, pra për të përdorur punën e papaguar të burgosurve politik të vendosej, nga Elbasani, ku ishte marrë me ndërtimin e një sër veprave të asaj kohe, për në Spaç. U vendos këtu, shkruhet burgu i Spaçit, pak dhe kampi i Spaçit, i ngritur në vitin 1968, kampi i Spaçit i cili pati gjatë pothuajse 23 viteve të ekzistencës ti, më shumë se sa 1000 të burgosur në të njëjtën kohë. Numri i tyre në total është shumë më i madh pas kurs dita thotë. Gjithsesi, numri i burgosurve gjatë kohës që ishin aty varionte nga 950 në 1000 dhe ishin thuajse 98% e tyre të burgosur politik. Të burgosurit përdoreshin për punë të detyruar të pashpërblyer në minierën e Spaçit. Pjesa më e madhe e tyre kanë qëndruar në Spaç në burgime nga 8 deri në 20 vite. Ka qenë një prej burgjeve më të tmerrshëm të Shqipërisë, ndërkohë që kjo është rruga ku familjarët e tyre një herë në vit shkonin për t'i takuar, duke ecur në pjesën më të madhe të kohës në këmbë. Shumë prej takimeve bëheshin në dimër, në një tëftot të tmerrshëm, në një rrugë të ngrirë, ku makinat, shumë pak makina që transportonin mineralin, kishin urdhër që të mos merrnin asnjë prej familjeve të burgosurve. Familjet ngjiteshin në këmbë në një rrugë prej diku 15 kilometrash, duke ecur nëpër këtë lugin, pra rruga që po shihnin gjarprim, të ngarkuara me çanta dhe ushqimeve që çonin për të afërmit e tyre. Kampi i Spaçit ishte njëkohësisht një prej gulagve ose ferri, ndoshta më i tmerrshëm i Shqipërisë komuniste. Sa vjet ke që rri këtu? Ka, unë jam veneli këtu, që jam rrit këtu, po që shërbim këtu ka 19 vite. 19 vite që shërbim? Po. Rrun kampin? Për kujdesim. Për kujdesesh. Po. Për duhet shumë i rënum. Po, vetë koha edhe njerëzit e kanë bëgë shumë. Pse njerëzit? Sëpse nuk ku për kujdes shteti për këta. Tu ka qenë kampi? Kjo është hyrja? Kjo është hyrja, ka qenë në poshtë. Po? Poshta. Edhe kjo për hyrja. Ka qenë rrëtuar me tela me gjëmba e gjitha? Shumë, gjithë ka. Kjo është kontroli i familjarve. Këtu bëhe kontroli i familjarve? Kontrolli familjarve që vinin për të vizituar të afërmit e burgosur. Këto bëshin edhe kontrollin e ushqimeve të që sillnin familjarët, nga frika se mos fusnin në një gjë. Po, jo bëshin ka herë opozishin, jo bëshin. Ju aprishnin, a? Sa komandën dhe bete, edhe zyre që kishte me në matinë. Shëtori e automatikut. Aha, ty vendose e automatikut. Kishte edhe zyrtarë, kishte edhe armër. Sëpse ishte burë, tu ka qenë elita e... intelektuale e Shqipërisë. Qëfar pami. Dhoma e takimit me familjarët, këtu bëj takimit dënuarve me familjarët e tyre. Hapësira që i ndante mjafton dhe vetëm sa për takuar majët e gishtat për mes sufrave të hekurta. Takimi zgjaste 15 minuta dhe zhvillojnë praninë e policit. Kjo është dhoma. Ka shumë popuj që kanë historinë e tyre, imazhe ose kujtojnë imazhet ngjashme, pa dyshim. Shqipëria, një vend prej rreth 1 milion e sa banorësh në vitin 1944, kalojnë për një kalvar të tmerrshëm. Më shumë se 100.000 veta u dënuan, u internuan apo u pushkatuan pa gjyq në vitet e komunizmit. Ajo që bën përshtypje është se thuajse kur nuk pati një kërkesë falje nga njerëzit cilët e shkaktuan. Edhe dy po thuaj funksionarët e vetëm të regjimit komunist që kërkuan publikisht falje, ishin të dy njerëz që më pas provuan mbi kurrizin e tyre, pra nga të qenit në nivele drejtuese gulagun
e vetë shokëve tyre, Bedris Pajiu dhe Liri Belishova, që në të vetmit ish drejtues komunist, që kërkuan falje për atë që ndodhi me shqiptarët. Ne do të vijojmë dhe me një kronik tjetër me Spaqen. Tash një kronik emocionale, janë dy ish të dënuar, Zenel Grangu dhe Angelin Dabërdaku. 8 dhe 10 vjet të kaluara në Spaq, në atë ferr që po shihni aty në atë kapanon, ku siç thoshin ata, hapësira për të fjetur ishte vetëm 50 cm, pa shpeshherë duhet flie në krah, ndërkohë që dhe lartësia nga krevati tjetër ishte më pak se sa 60-70 cm, pra imagjino gati-gati të flesh në një arkivol. Le të ndjekim intervistat e tyre, janë kthyer në Spaq mbas pak kohësh, edhe pse si shtan kthehen her pas here për të parë në sy të shkuar në tyre. Le të ndjekim intervistën e Zenel Grangut dhe Angelin Dabërdakut për historinë e Spaqit. Sa vjet ke kaluar në Spaq? Unë kam kaluar rreth 15 vite në Spaq. 15 vjet dënim. Sa u dënove? Unë jam dënu 25, po 15 i kam kaluar këtu, se pjesën tjetër e kam bënë në kampe tjera. Me çfarë akuzë? Akuzë të e lartë në jetë dhe, këtë dashë më arratisë. Arratisje e plot në Jugoslavi. U arratisë në Jugoslavi? Po. Edhe të këthyn brapë që Jugoslavi. Dhe u dënove me 25 vjetë. 25 vjetë. Po ti... Agitacion dhe propagandë. Agitacion dhe propagandë. 55-a. 55-a. Sa vjetë u dënove? 8. E sa vjetë bërën Spaq? 7 vjetë. I bërën këtu Spaq? Po. Në qëfar viti ka arë në Spaq? Unë ka mërë vitin 1973. Do më thëmë 5 vjetë masi ishte transferuar kampi 303 në Spaq, se për para ka qenë në Elbasan. Në Elbasan. 73 dhe ndetet derin 88-ën? Derin 88-ën. Këtu në Spaq? Këna shku, këna orë, si mas rase në vëhez i kishin, pa me nërtu në Pëqis dhe me po kampin e Tërnovës, e tjera në vëhez i kishin. Këtu ishte hyrja e kampit? Hyrja e kampit, pa këni kejto që fërpiri të bëjetën. Kjo ishte dhoma takimeve. Me familjarët? Me familjarët. Sa orë bënin këmë familjarët më ardhë si për? Familjarët kanë vujtë shumë për më orë, për arsysë se deri në shpallë kanë ardhë me makinët e Durësit, që nuk kanë njoftë se ke pa transportojnë. Atër për e shpallit, e derë këtë në Spaq, ka kënë shumë e vështirë me këta makinët që kanë transportu. Sepse e dini që ishin familjet... Minerarin që ishin familjet të Burgosënve dhe kanë pasë urdhër, nga dhe kanë mërës me masë. Që mos me i marë? Që mos me i marë, familit e janë mizë. Po kishte shoferë që i mërënin që e thynin regullë? Ka pasë edhe shoferë që i kanë marë, se këtë marë të aja, me fjallë të... Nisma personale. E sa orë bënin familjarët në këmë marë? Familjarët atë e nga Spaq, nga Repsi, dhe në Spaq që kanë bënë këmë që i a 7 km në këmë. Malore e gjitha. Malore e gjitha dhe i ngarkum, rase shumë rase vlajim, pra dhe si vlajim ka pasë dhe shumë tjerë që i ka bajt nanën time në kra. 7 km në kra në gjitjet malit? 7 km në gjitjet malit edhe moshime minimalisht 15 kile, mas me thonë 20-30 që i kanë pasë. Sa herë në vit kishin drejt familjarët me ju vizitu? Familjarët kanë pasë drejt 2 herë në muj vizit. 2 herë në muj? Pa, 1 herë në 15 dit. Mungë nga narë regullisht 1 herë në muj. Një herë në mujë, që ishte një rrugë, një kalvari të mërshëm ardhë nga Shkodra. Për marrë nga Shkodra këto, shumë e vështirë, por njatë e kanë bua si me thonë. Këtu jemi në pjesën kryesore, kësi ishte i ndërtuar kampi? Kampi ishte i ndërtuar, këtu mërëna kampit këna kënë 5 herë të rrëthum. Po, 5 rrëthime me tela me gjemba? 5 rrëthime me tela me gjemba rrëmlak. Kurse kja periferia ka kënë me një rrëthim, se ka kënë gjithë kundra, Shkodra. Por në vëndet të rëzikshme, ku kishte vënd shemjet, kanë kënë me 2 rëthime. 5 rëthime njerë ishte kampi, për t'ju rujt. E ruane në ushtarë të armatosur kampin? Ushtarë ishin tërpërvet 10 metrë, 15 metrë lërgjena tjetër. Shdo vjetë 15 metrë kishte kullë roje? Kishte kullë roje. Kanë të duar njeri të rëtiset? Po, kanë të du, po ma të epër kanë të du që të vetë vritën. Të vetë vritën? Vetë vritën. Sepse po të shkoje të këtelat ushtarit që vëndë. Ka shumë persona që janë vra? Po ka, shumë persona që janë vra që kanë do. Vërët vritështë se nuk e përbalonin do të? Nuk e përbalonin do të.